Përshëndetemi që jemi në emisionin Ura, emisionin e bashkëdhetarëve, që tashmë na ndjekin që nga Australia deri në Alaska, sepse sot kemi një ditë të veçantë. Profesor Simon Gjoni bën 100 vjetorin e krijimtar e pranisë së tij në këtë botë, në kontribut të jashtëzakonshëm, por un kam një eksperiencë personale para se të prezantoj të ftuarit e mrekullueshëm që kam sot në studion e emisionit Ura. Kam një eksperiencë personale, një shprehje të cilën e mbaj mend dhe më ka udhëhequr gjithmonë. Kur isha student, shkova në fonotek për të dëgjuar Francesca Darimin, dhe pikërisht aty, kur e kërkova, u gjend profesor Simoni dhe thotë, "Ç'ne ju me Francesca Darimin?" Po vazhdoi për regjizurin, thash. "Ah, tha, unë kam interpretuar në filan vit," dhe më tha, "vetë të jap një porosi. Muzika klasike për ju regjizorët nuk është vetëm ndjesi, po është një strukturë." Dhe që atë ditë unë nuk arroja të shpreja. Muzika klasike është strukturë për gjithë regjizorët, qofse në çdo lloj krijimtarie. Nuk do ta vazhdoj me veten sepse është një 100 vjetor tepër i vlefshëm për kulturën shqiptare, për personalitetet, për atë aureol të jashtëzakonshme që kemi ne, për atë panteon muzikantësh të mrekullueshëm që kanë krijuar një identitet të Shqipërisë. Profesor Gjoni u kujtua me miqtë e tij mbrëm në një koncert të organizuar nga Ibiri dhe grupi i madh i organizimit këtij, por un do të desha të prezantoj sot maestro Eno Koçon që e kam në studio dhe të falenderoj që erdhe. Na nderon dhe sidomos në këtë moment jubilar. Edhe Andi Zionin që vjen nga Amerika e Veriut vetëm për të organizuar këtë event që la gjurmë edhe në kulturën shqiptare. Faleminderit Andi Zion. Faleminderit shumë. Profesor, ikin vitet, do mbeten vetëm fotot, do mbeten aureolat mbi krijimtarinë e mrekullueshme të kompozitorëve. Tashmë, profesor Gjoni, kam përshtypjen që e kapi 100 vjetorin, po me një kontribut të jashtëzakonshëm, më shumë se 100, apo jo? Patjetër. Mua më pëlqeu shumë ajo hyrja thënde që më the për strukturën. Edhe në qoftë se do ta profilizoja, si e thua, Simon Gjonin muzikant, Simon Gjonin dirigent, Simon Gjonin kompozitor, Simon Gjonin pedagog. Në të gjitha të treja këto, e të tjera, të treja, ajo që e përcakton profilin e ti muzikor, ishte pikërisht struktura. Çdo gjë e bënte me një strukturë që nga kënga, pa dyshim veprat muzikore, simfoni, poemë simfonike, valë simfonike, pjesët korale, struktura ishte thelbi i një. Prandaj edhe ta ka përmendur për Francesca Darimin struktura. Është kaq e rëndësishme struktura. Sot, modernizmi e ka neglizhuar pak strukturën, atë forma ka qenë kështu. Me të drejtën, edhe unë kur e mora këtë shprehje struktur, fillova të mendoj që struktura si është, ku është në profesionin tonë, edhe të tjera, Profesori ishte disa hapa para, jo vetëm si pedagog, po ishte disa hapa para në artin e vërtet që i kërkon. Them që ai bën, ka bërë fjallë, do vetëm për atë repertor klasik, të themi, si që është edhe Francesca Darimi, që struktura ishte një gjë themelore. Bazë e muzikës, duhesh një temë parë, duhesh një temë e dytë, duhesh një ndeshje dikur në mes, një përpunim. Një model. Po, kjo është struktura dhe pasaj rikthesht edhe një gjendje tjetër, po me temën gjithë një të parë, edhe mbaron të me një kodë, mund tjetë koda në shuarje, po mund tjetë një kodë triumfante, dhe di, si që ishtë ne. Struktur, tashmë, emrat e mëdhenj të ose kolos të muzikës tonë, i them se muzika klasike është pjesë ndoshta monumentale tek ne, e pa prekur, e pa bërë pistë deri më tash. Do të thënë, kjo është fitore. Ai që ka mbetur. Kjo që ka mbetur, kjo që kanë sjell këto emra, këto kanë vënë veten. Kam përshtypjen që kanë sjell kulturën e tyre, e kanë vendosur aty dhe mbi të kanë vënë muzikën. Simoni ishte
prototipi i shtë të them, i në qoftë se do t'i përfshish të gjithë kompozitorët, do t'i përfshish të gjithë dirigjentët e kohësin, Simoni ishte vërtet epiqendra e një njohurie, domethënë muzikore të gjithanshme. Pse ishte i tillë? Sepse studioi jazz për këtë punë. Studioi 6 vjet në një nga akademitë më të famshme të botës, ajo e Pragës. Shkollim. Dhe studioi me nga një nga nxënësit më të famshëm të Talikut, Talikut. Në Pragë nuk ishte vetë shkolla çeke, ishte shkolla austro-hungareze, shkolla edhe gjermane që vinte aty, ishte shumë e fortë. Mbi këtë bazë kanë kompozuar edhe kompozitorë të famshëm si Dvořák, Smetana, kupton ti? Domethënë vinte nga një nga ajka të themi e muzikës botërore, e strukturës që me shumë të drejtë e the, domethënë. Dhe erdhi këtu dhe shumë kush edhe nuk e kuptoi dot Simoni. Këtu një territor komplet tjetër. Jo, po, e them, jo vetëm masa e gjerë, po them edhe në fushën e muzikës. Simoni ishte i përveçëm. Domethënë këtu ishin pak të ndara këto sferat e interesit, themi këto dhe influenca të tyre. Po, kujtonte edhe njëra vinte të themi nga Rusia, tjetra vinte nga Praga, nga njëra nga një vend tjetër i demokracive që ishte. Simoni ishte tempull më vete. Përbënte personin e tij, filozofinë e tij muzikore, dhe un kur kisha mbaruar një për violin, konservatorin, punoja në opera, 6 vjetë mbas asaj thash me vete, të bëjmë dirigjim. E me kë më mirë se me Simonin. Se Simoni, unë e kisha vërejtuar, po nuk e kisha ditur që ishte aq i thellë, të më thënë, në njohurit e tia. Edhe pasaj, kur fillova të shkëmbehem, ishte vërtet një kënaqësie e jashtëzakonshme dhe që edhe sot e kësaj dite në qoftë se unë ruaj strukturën sipas tuaj në gjërat që duhet bëj. Qoftë në oraret, qoftë në këtë. Një model. Është një model. Po. Një model i mrekullueshëm. Andis, duhet të kesh personalitetin e madh të pothuajse barabartë që nuk mund ta kesh që të bësh një autobiografi të një personaliteti, të një njeriu me një kontribut të madh në komp. Më thuaj si a dole. Vërtet si i biri, po ishte një përshtypjen që ishte saksoj ishte monografi. Monografi. Të thuash monografi. Me të them të drejtën, është një përgjegjësi shumë e madhe. Sigurisht, prandaj do të thuash vetëm, po edhe për çdo për çdo personalitet, nuk ishte vetëm babai im Simoni, po për çdo personalitet është shumë e vështirë të ta vesh veten në pozicionin që të shkruash diçka. Megjithatë, unë nga që vinga, meqense vinga një background artistik. Sigurisht. Edhe familje artistike dhe e njifja pak a shumë karakterin e personazhit për cilin do shkruaja. Thash, ishte një si boshllëk i cili duhej mbushur. E ndjeva si një boshllëk që duhej mbushur dhe e pash shkrimin e këtij libri monografik, e pash si ai skulptori që e fillon me atë skeletin dhe prap dalim ke struktura. Prap dalë është e çuditshme. Si ajo është postulat i paprekshëm. Është ai skeleti që me fije metalike që fillon dhe pastaj e mbush me balt. Pak nga pak me elemente të ndryshme, me ngjarje, me historira, me duke konsultuar dokumenta, vepra, dorëshkrime, kujtime. Do më thënë, ishte një proces i tërë, i cili filloi 2 vjetë për para, dhe unë... Okej, okay, me da desha pyrës në shtrirje në kotë një djeqare? 2-3 vjetë, edhe 3 vjetë mund të themë, se unë librin e kisha pëthuj se gati, librin e kisha gati edhe 6 muaj për para se kësaj datës së jubileut, por ndërkohë e përpunoja, e ledzoja, merja mendime, edhe profesor Enos, maestro, si kërkova mendim se që si dukesh libri, unë e shkrova monografin që të them të drejtën të ishte një libër i rrjedhshëm që të lexoj nga çdo njeri. Dhe ishte shumë shumë e rëndësishme. Edhe nuk ju futa, sepse edhe nuk jam nuk më takon se nuk jam i profesionit muzikant, që thua profesionist që të shkruash një monografi, të hysh veprave, analizave e tjera. Domethënë unë doja më tepër njerëzit të gjithë ta lexonin këtë libër dhe ta njihnin kush ishte ky person, ky
artist i cili krijoi në një periudhë të caktuar të historisë së Shqipërisë, krijoi ato veprat e tij, la atë trashëgimi që kishte dhe prandaj titullova thjesht Simon Gjoni, muzika dhe epoka. I përket një epoke të lavdishme të artit shqiptar apo jo, profesor? I përket padyshim lavdishme, nuk e di. Kur themi lavdishme, ndoshta më kualitative që kemi pasur ne. Është vërtet që në atë kohë edhe para luftës, domethënë kishte që kishin studiuar, po veçanërisht këta brezi i parë i pas luftës që studiuan nëpër shkolla shumë të mira, domethënë pa u prishur akoma marrëdhëniet me siç ishim ne atje, dhe sollën këtu një kulturë dhe një eksperiencë e jashtëzakonshme. Po duhet thënë tashti që Andisi ka bërë një punë të jashtëzakonshme, nuk është thjesht që monografin vërtet monografia duheshe, dikush tjetër mund shkruaj përsëri morën në një mënyrë tjetër. Unë, po të kisha kohë e mosh, do kisha shkruajtur në një mënyrë tjetër dhe e di se si do të shkruaja, domethënë. Po ke një strukturë. Jo, po di, jo, nga kalimi i vështrimit, domethënë, nga pozicioni im, domethënë, për ato gjëra që të tjerët nuk do unë do thellohesha pak në drejtim të produkte, ata asaj që më shëronte Simoni, do më thënë, të njohurive, të bagajit, e tjera, tjera, do isha futur në për gjëra që janë te për profesionale, ndoshe jo për publikun e gjërë dhe për lexuesin e gjërë. Por antë si ka bërë atë që i duhet kohë sot, të organizosh gjithë këtë, jo vetëm koncertin, jo... Do flasim për atë eventin, por unë duhet të të pysh vetëm kaqë, profesor, sepse... Më falë. Kur u bërë, kaqë ditë që e studio, që kur më thaj Andi që do vi, kam parë materiale, kam dëgjuar materiale, kam... më përqenë shumë muzika klasike dhe i atashohem i gjithmonë në dëgjuar dhe në ndjeket koncerteve. Të kompozosh është mënyra, të kompozosh në mënyrë klasike, është mënyra më e mundshme që të bësh një analizë të leximit të jetës. Por në një këndvështrim komplet tjetër. Pra, kanë instrumenta komplet tjetër. Profesor Gjoni ka pas instrumenta për shkuar tek njerëzit, gjithë ato orkestrë, gjithçka për shkuar për të lexuar jetën komplet ndryshe. Pra, edhe në muzikën klasike, edhe në muzikën qytetare. Është futur thellë. Ashtu ka erdhi jeta e tij, e filloi me këngën dhe sot që flasim neve, të pakët kanë qenë kompozitorë shqiptar, kryesisht Shkodran kanë qenë, që janë marrë, edhe jo të gjithë, që janë marrë me këngën, me lëvrimin e këngës, me strukturën e këngës, me bukurinë e këngës, me hijeshinë e këngës, me mbëlsinë e këngës. Dhe repertori që kishte përzgjedhur Andi për mbrëm që kishim koncert, domethënë, unë një pjesë të tyre këngëve i kisha haruar. I dinja dikur, po nuk i dinja. Dhe me të drejtë, një mba vazhimisht të thoshe, shikuar sa e bukur, shikuar çfarë elegancë ka, shikuar çfarë stili ka, shikuar edhe... Dhe njëra më e bukur se tjetra ishin këngët. Dhe këngët jo këngë, po ato ishin romancat mirëfillta. E kur thua një romans, do më thënë që këtë bësh... Më kjo pjesa e romancave, sepse tek Lulebor, kam parë të gjitha gjinit e interpretimit. Nga dasma deri në arje, deri në vokalit të mrekullueshme, tenorësh dhe sopranë. Është vërtet, e kanë orkestruar dhe interpretimet. Jo edhe nga dirigentët, sigurisht edhe interpretimet. Jo edhe nga interpretimet e dirigentët, do më thënë, ka një mundësi të jashtëzakonshme, është ajo që thotë që kanë ardhur me një model komplet tjetër në jetën artistike. Nga në njerë, edhe këto këngët që bëhen himne, si puna Lulebors, që është vërtet himni këngës shqiptare, do të thomë. Po këte nuk e zbulon sot ne, këte zbulon më shumë ja shtetit. Në më thëmë, kur vajti për e të parë që të këndojshë, e këndon të Abdi Mulla, atër e në atë kohë, dhe në Moskë, bë, shtë të themë, do më thëmë, edhi, ata kishin ato këngët e tyre për të Moskovdi, më vjeqëra mirë po kjo. Kjo ishte konkurente e këngës ruse, mbrëmjet e Moskës. Ishte konkurente në njëtën kohë, do më thënë hite shumë... Andis, për të shkuar të koncertë në mbrëmë shumë, sepse për të folur profesor Gjonin do shumë kohë. Por ne do e përmbledhim, do desha të
të sjell për spektatorin një kronik që Radio Televizion Shqiptar e ka ndjekur gjatë gjithkohës, e ka regjistruar, e ka do ta bëj për transmetim dhe kronikën e edicionit lajmeve për 100 vjetorin e profesor Simon Gjon. Mes krijimeve të kompozitorit e dirigentit Simon Gjoni, artistit që vendosi një kuror notash në pentagramin e muzikës shqiptare, të cilës i shërbeu me dashuri e respekt, udhëtuan të publiku artëdashës mbrëmjen e djeshme në koncertin jubilar në 100 vjetorin e lindjes së tij. Ai ishte një njeri që diti të transmetonte meloditë e vendit të tij. Ishte një koncert fantastik, një natë magjike. I falenderoj gjithë artistët që kishin ardhur. I jam mirënjohës gjithve, orkestrantëve të orkestrës së Radio Televizionit Shqiptar. Një maraton muzikore e cila ishte projektuar në dy pjesë, me romancat vokale në pjesën e parë dhe më pas me këngët më të bukura të cilat profesor Simoni i shkroi gjatë gjithë jetës së tij artistike, një pjesë të cilave u shfaqën për herë të parë nga artistët më të dashur të skenës shqiptare dhe jo vetëm. Shëqëruese e mbrëmjes së gjatë me emocione dhe duar trokitje të zjarta ishte edhe orkestra e Radio Televizionit Shqiptar, ku Simon Gjoni ka qenë ndër themeluesit e saj, e ndërsa në mbrëmjen jubilare erdhi në ndirigjimin e maestros Eno Koço. Krimtaria e Simon Gjonit ka kaluar thuajse të gjitha gjinit, nga këngat e romanca, kantata, suita, poemat, veprat instrumentale e deri tek veprat e mëdha orkestrale, siç janë vallet simfonike. E në këtë koncert nuk ishte si të mungonte edhe hymni i dashurisë, kënga që ka bashkuar sa e sa zemra e që është kënduar në gjithë cepat e globit, Lulebor. Kjo ishte për të lajmëruar, për të përmbledhur edhe për të bërë lajmë, andis një punë kolosale. Ne e dim, që thotë bësh një koncert, të mbledhësh aq shumë artist, të me orkestrën punë e të tjera, profesor, një punë. Nuk është çështja vetëm... Jo, u thash, sasia e punëve, pastaj kualitetet, pastaj dojtë diskutojmë. Jo, e kam fjallën këtu që organizimi kësaj ishte një organizim madhor, në tërë kuptimin e fjallës. Do me thënë, do zgjedhësh këngëtarët, do bëjnë orkestracionet, do të shikohen të gjitha këto pasadori në procesin orkestrës e kujdionit. Po mbi të gjitha, ajo që s'duket, është ajo që nuk bie në sy, që nuk e shikojnë njerëzit, është ajo puna që bëhet prapa skenës. Ajo që arriti në atë koncert mbrëm, do me thënë, është një punë kolosale që bëhet. Dhe këte e bëri njeri vetëm. Do me thënë, nuk është e kishe një... 5-6 veta që një ekip që është kjo fjala që përdoret, apo, jo? Është me pasionin, me dashur, të kjep, të gjithë, do më thënë, duhet Simonia aty ku është, me siguri, do më thënë, bëhet shumë krenar për të birin që arriti të bëj atë që shumë, edhe shumë pak njerëz nga me do bëj një përprindje të tyre. Është vërtet një arritje shumë e madhe. Arritje edhe një dhuratë për ne. Mos kujto se ajo për baban, tënd, por ne kemi nevojë për panteonin e figurave, të kemi edhe ditë shënuara, të kemi edhe impenjim artistike, njëkohësisht edhe dhuratë ju, tashmë, keni në arkivin e Radio Televizionit Shqiptar atë që nuk e kanë të tjerë. Kjo është nevojë edhe për ne. Më thuaj pak kolonat e vështira për të realizimin e këtij koncerti. Janë disa kolona. Është punuar për një kohë gjatë edhe për koncertin. Do të thonë, siç e shpjegoi edhe maestro Eno, është e vërtet, nuk do një kohë gjatë një përgatitje për me shumë element të këtij koncerti. Edhe në konsultime me nënën time, pianistën Elmira Gjoni, e cila dha ato mendimet e veta për përzgjedhjen e pjesëve, artistëve, kujt i shkonte, kujt i shkonte. Ajo ka punuar me të gjithë i njëjtë, edhe kjo, do të thënë, kjo ishte kolona e parë. Kolona e dytë ishte maestro Eno Koço, i cili me shumë kënaqësi
u afrua që të bënte koncertin jubilar. E kisha për detyr, nuk është për një feeling për profesorin e ditë. Po ishte shumë prekse. Do më thënë, kur e kam kontaktuar dhe më tha që pa tjetër do vi ta bëj, ishte një dedikim shumë i bukur për profesorin e tij, edhe është një gjë shumë. Edhe unë atë kisha kam mbajtur ëndër për vite të tëra. Nuk është se ky koncert u poq një vit përpara, ajt po mendojmë se për mas një viti kemi 100 vjetorin e babait. Jo, ky ishte një koncert që në mendjen time që ndronte gjithë kohës për vite të tëra, për mbi 10 vjet. Mendoja se si do ishte, si mund të ishte një koncert i bukur të kujtonim veprën e një kompozitori. Ishte shpreh fare thjesht që të prishim ëndrën, duhet zgjohemi. Je zgjuar. Nuk e kemë ëndrën. Megjithatë, mbrëmë ishte një natë magjike, e cila, jo, koncerti shkoi shumë bukur, ishte një përpjekje kolektive, si thua, ishin këngëtar shumë të njohur dhe kishte ardhur In Vamula posaçërisht për këtë koncert. Dhe këndoi shumë bukur, këndoi edhe romanca të cilat i kishte kënduar nëna e saj 60 vjet përpara. Një nga romancat ishte Nina Mula me Ibrahim Tukiçin dhe mbrëm e këndoi In Vamula me Denis Kurën. I po ashtu ishin Eva Golemi, Erinda Golli, ishin figura të cilat Armando Likaj, ishte një produksion i madh edhe domethënë me një numër të madh artistësh, Rezart Asmaja, Frederik Ndoci, të gjithë këta erdhën, se është nuk është kollaj të mbledhësh 9 artistë të mbledhen në prova të vinë të lënë kohën e tyre dhe të vinë të dedikojnë një koncerti, por ishte pikërisht respekti që këta kishin për Simon Gjonin, që me shumë dëshirë erdhen që të bëjnë të koncert homazh. Edhe celebrim si të tërë. Tolerove dikuj, çfarë? As pak. Urdo? Tolerove dikuj, ta lëmë këto? Sigurisht, ishte vështirë që t'i mbaj ekuilibrat, se janë disa këngë, janë nuk qëndronin mirë, në një këngë edhe u hoqë, sepse nga programi, sepse ishte e pa rritur si realizim. Me gjitha të, shumica e pjesëve të kaluan shumë bukur, edhe njëherë do të theksoj punën e jashtëzakonshme që bërin maestro, kanë dëshirë këngëtarët e operas të kapin këngën qytetare, të japin një jetë me dimensione vetë. Po duan mjeshtrin, duan maestron. Ti ftoj. Kam përshtypjen, Artur, që është lënë pak në hares kjo lloj gjinie, kjo lloj këngë. Tashti, kohët e tjerë, të tjera janë sigurisht një këngëtarët dhe artistët të shikojnë këto që janë më në zë sot, po ne kemi një kulturë të këngës të jashtëzakonshme, edhe vërtet është e jashtëzakonshme. Do të thënë, si thotësh që parë që jo çdo kompozitor arriti të bëj këngë, të paktë janë ata që kanë bërë këngë që mbeten. Edhe këto këngët e Simondja. Dhe duhet të thënë kjo gjë që Mira e shoqja, duke qenë pianiste në opera, shmar me të gjithë këngëtarët. Dhe i kanë ndjerë ato, si të thuash, tempot e këngëve e ka mishëruar në dejet e saj, më mi se shumë kusht tjetër. Sigurisht. Sot pianistët, sigurisht, akompanjojnë operat e njërën tjetër, po këto loj këngësh nuk... Këto loj ndjesie që je, pa jo këngë... Exact. Këngë qytetare, këngë qytetare. Këngë qytetare është... Sepse pianisti ka detyr jo vetëm të shoqëroj, po dhe ti instruktoj këngëtarët si të thonë fjallën, si të thonë ndërtojnë frazën, edhe kjo eksperiencë kishte Mira, në gjithë këto vite, ishte një thesar, si themi. Profesor, të bëm përshtypje që në fëmirin të tonë, kjo është ajo, për të mësuar pianon, ose dy pjesët e para, ka qenë hymni turk, ty, ajo, dhe lulebor. Fëmijet, 5 vjetë, 6 vjetë, në qofë se i binin luleborës, ishte mësimi i parë që merrnin ose donin ta realizonin. Nuk e di këtë detaj, interesant. Kjo është nga eksperjenca ime, gjithë miqtë e mi që kam pianist, donin të tregonin se i binin pianist, fillonin luleborën, ose marshin e... Kjo... Marcha turka e Mozartit. Marcha turka e Mozartit. Prandaj them, janë 2-3 gjëra që janë të thjeshta,
dhe të bukura, janë gjetje, kjo ishte më tepër ti komenti, janë gjetje nga kompozitori, apo është një nevojë për ta pasur këtë lloj muzike? Në çdo epokë, përmend dhe Marshin Turk, po në çdo epokë ka pasur sigurisht kompozitor që kanë lënë me në një gjë të vogël, po kanë lënë epokën e vet. Epokën e vet. Kështu që kështu është ndërtuar muzika, domethënë. Edhe Lule Borë, nuk mund të thuash që u fut Simoni do bënte Lule Borë. Ajo është një është një gjë që vjen nga diku tjetër, domethënë, dhe që aksidentale. Po është ekzistente. Mbetet. Edhe mbetet dhe mbetet dhe përjetësohet. Domethënë janë fenomene që ndodhin në jetë, di këto. Në do flasim për Lule Borën, po do desha pak sekonda edhe për arsye të drejtës autorit ta kemi këtë interpretim nga skena e mbrëmshme. Të lutem na i nxirr si figura sepse janë personazhe që nuk i kemi. Sapo i përmendi maestro i përmendi edhe mua më emocionojnë me emra, por si figurë të lutem na e vazhdo sepse janë lirike shqiptare. Lirike shqiptare. Kjo video u përdor në fund të koncertit. Sigurisht. Dhe ishte në ekranin e madh, do me thënë skenografia që konceptova unë për këtë koncert, ishte një kornizë e kujtimeve. A dhe aty shfaqin imazhe her pas here të Simonit, dirigent dhe imazhe të tjera. Dhe korniza finale e koncertit ishte me gjithë ata që e kishin gënduar në vite Lule Borën. Dhe ishte Marie Kraj, Jorgje Truja, Avni Mula, Pjetër Gaci, Ibrahim Tukiqi, Mentor Gjemali, dhe Gjoni Athanas, Nejle Hoxha, ishin të gjitha tje, do më thënë ata, po kishim... Edhe Gjoni me kitarë. Edhe Gjoni me kitarë, dhe kishim artistët sot që përkëndonin për qinvjetorin, po kishim edhe kompozitorin bashkë me ato shokët e ti, korifit. Në emisioni që ne kemi pasur në televizion shqiptar, një jetë një kompozitor, dhe kanë qenë me drejtimin e Zerina Kukës, ka qenë ca pasuri të cilat ne nuk i kemi më. Gjuna, ishe shumë emision i bukur, bajman. Janë emision që kanë thithur mrekullirat për të ardhur. Te kjo mrekulli që ju mbrëm keni sjellë. Kjo është ambis të edhe nga pikpamja artistike, pikpamja e televizionit. Kjo këngë arriti të bëhet pjesë e popullit. Pra, filloj të humte emrin e autorit. Pa. Kam përshtypjen që këtu është maksimumi i suksesit. Po, ashtu si popullit do për vete. Ka këngë të famshme botërore që nuk i dihet autori, ose ku që humbet emri autorit, sepse ato bëhen aq popullore, sa që në fund thuhet është këngë popullore. Dhe babai im e thot në intervistë aty që unë jam i lumtur, thot që është kaq e famshme kënga sa që çdo kush e këndon. Sigurisht. Sigurisht. Atë, këtë përveç pianos, që ka pas shumë sukses edhe në YouTube, po ta shofësh disa lloj interpretimesh të... Nga më të ndryshme. Nga më ndryshme dhe më kualitativet. E kam parë me fizharmonikë në për dasmat shkodrane. Bukur, shumë. Gjithë sala, gjithë duke kënduar Lule Borën dhe drejtojnë, maestro, drejtojnë, fillojnë marrin qëndrimi shumë. Unë më ta përmend që e kam dëgjuar edhe jazz Lule Borën. Jazz. E kam dëgjuar të interpretuar nga artist mongolez, Lule Borën, pastaj kinez, rus, prage, me orkestër, pa orkestër. Ka mënyra nga më të ndryshmet që është interpretuar, po
ai thelbi mbetet ajo që është muzika që të prek shpirtin. Sigurisht ajo është shumë shumë e rëndësishme. Andisës, veç kësaj artistët erdhën dhe u bë ditë që ju u morët me këtë aktivitet. Kulmi ishte salla. Nuk diskutoj se për atë ka punuar edhe profesor Gjoni. Me librin, me kujtimet, raportet e artistëve si kanë qenë? Raportet e në artistëve të kohës të ti, apo... Të kohës të ti, që nuk janë, por të pjesa e jetërse që do të di për kohën. Ata ishin, aje brezë artistës ishin të gjithë si vlezër, do më thënë ishin, aje edhe Qezadene konsideron të si vla, shkruanin letra kur ishin student, shkëmbenin mendime rrëth veprave që studionin, rrëth aktiviteteve, shfaqeve që ndiqnin me Avniun, Avni Mullën të famshmin ishte mikë, shumë për disa kohë fjeti edhe në shtëpinë e Avniut edhe jetoj bashkë me ata se nuk kishte ku të rrinte në Tiranë, sa kishte ardhur nga Praga. Domethënë ishin një ata e konsideronin si vëllezër njëri tjetrin dhe punonin me një pasion, me një dashuri, me një respekt për njëri tjetrin, të cilin unë jam munduar ta them edhe tek libri, po edhe tek koncert, desha që ta theksoj. Me pjesëmarrjen edhe të Inva Mulës, po edhe të artistëve tjerë, të cilët bëri një lidhje, si të thuash, plejada e vjetër me të rinj. Maestro, ju keni fatin që kapni gjithë brezin e vjetër, edhe të këngëtarëve, edhe të kompozitorëve, edhe keni interpretuar pothuajse gjithë veprat e tyre, dhe tashmë vjen një ditë kthehen në kujtesë. Kujtesa është pasuri. Por ju i luni akoma, ju i gjalloni ato në përmjet interpretimit, keni këtë privilegjë, apo jo? Po, cila shpytja? Privilegjën që keni, e përzgjidhni dot, do më thënë, a keni kohë të merrni të gjithë të perlat të Shqipërisë në koncert, në mundësit, hapsirat që ju jepen? Kjo është detyra ime, do më thënë... Apo, koha? Jo, them edhe pozicioni i dirigjentit është t'i shërbej muzikës. Sigurisht. T'i shërbej autorve, kompozitorve. Është një duket si një që luan duart edhe është një profesion që, do më thënë, duhet jetë i lehtë relativisht. Por në fakt është gojja i ndërlikuar. Thonë, ka qenë një kondrash i njëj që ka shkruar që duhet 100 gjëra, 100 pika që të arrish kur drejton një orkestër. E fundit fare është ngresh duart, lëvizësh duart. Ka njësh i gjetë 99-ta është të njohësh mirë muzikën, të njohësh polifoninë, harmoninë, të njohësh të... Ma dje të njohësh edhe relatat që kanë orkestantë me njëri tjetërën, mos i biesh me qafë një qafë një... Menagjohë gjithë shka. Po, duhet menagjohë gjithë. Ta zëmë që ti e shikon që dikush nuk e realizon duhet atë. Nuk është në një krenarie madhë ti thua shë dhe shikon se se bërë mirë për kuve, se të gjesh taktin, të gjesh atmosferën e duar në mënyrë që të mbarë, sepse mbi të gjitha është fryma që dhe të mbarë, shpirti që dhe me orkestën e këto. Dhe në përmjetë kësaj, sigurisht janë dhe luen dhe veprat. Veprat, një vepr e saktuar, lule e borë po marim po. Po flasë një vepr në qikë më... Valje simfonike. Një vepr. Nga dirigjentë të ndryshën, luen në mënyrët të ndryshme. Sigurisht. Detyra e dirigjentit dhe është ta konceptoj, të zbuloj linja që nuk ekzistojnë, do më thënë, për gjithë kë. Ata të shatëm, kejtë, do më të sajrë që i merë veprat, gjenë, gjenë. Vazhdimisht. Të kujdo kompozitor, edhe mas 10, mas 15, mas 20 vjetësh, ti gjithnjët do gjesh, edhe kjo është detyra, të gjesh element të ri, vetë pash pa jo, që reziston 100 vjetë, 150, 200, vepër që nga kuaj bau janë 400 vjetë, po, është po jo, po mënyrë se interpreton, që farë ti zbulon, do të thënë, nga pozicioni i dirigjentit, është ajo që risia. Pjen, andisë... Desha të mbështes atë që tha maestro, tani unë pata rasin, pata dhe fatin që ta shof maestro në punë gjatë këti koncerti, dhe ishte era e pare që kishim si thuash, sepse unë nuk do ndisha provët e koncerteve tjera, po këse radhe isha, duhet isha interesuar dhe në prova, dhe pata rasin pikërisht ato që tha maestro Eno të i vërtetoj, që do një bagaj dhe një përgatitje të jashtë zakonshme,
dhe një lodhje të jashtëzakonshme që të arrihet një koncert i këtill. Dhe maestro e tregoi në çdo hap të këtij projekti atë profesionalizmin dhe bagazhin e madh që ka ish profesor. Flasim për Simon Jonin, po, tema tashi. Jo, e kam sinqerisht që është e vërtet kjo dhe dua ta profesor theksoj. Simon Joni ka qenë njëri, ka qenë tolerant, ka qenë excellent në marrëdhënie me studentët. Se unë e maj mund në këtë pjesë, se s'kam pas mundësi të jem pjesë e operas dhe e koncerteve, ose e regjistrimeve. Më thuj cilësit e një babaj, që ty nuk të hiqen, ka ca porosi babaj që jep? A ishte një njeri i heshtur, të them të drejtën, do më thënë, nuk ndije shumë që e folura e ti në familje, a i më tepër shprehesh, si thuash, me muzikën, në atë cepin e ti ulesh dhe shkruante në botën e ti, edhe ashtu ishte mënyra se si shprehej ai. Në shpinë tonë, piano ishte gjithmonë, gjatë gjithë kohës, ishte mamaja, ishte babaj, ishte unë që studioja, motra, të gjithë i binin piano nga pak dhe në një orë të ditës do ishte muzika rreth e qark, do ishte e pashmangshme. Kështu që komunikimi në përmjet tingujve ishte shumë interesant. Shumë interesant. Edhe ai edhe nuk ishte babai rept, ishte një tolerant, ishte ashtu që tha dhe juve, ishte tolerant, nuk ishte, megjithatë kishte atë staturën e vet. Nuk ishte i gjatë si njëri, po kishte staturë kështu me ta impozonte. Ishte i madh. Ishte i madh në brëndësi dhe kishte staturën e vet dhe mbante atë do më thënë e dinte pozicionin e ti shumë qartë në jetë. Unë do të tregoj një histori shumë interesante, e cila ka ndodhur në një shëtitje në bulevardin e Tiranës. E i kështë klasike atë shëtitje. Pa, dilë dhe shëtitje bashkë me Ermirën dhe dilë në bulevardin e Tiranës. Si qifë që shëtitje. Dhe për balë po vinin me Ceu, që ishte kryeministri i Shqipërisë, bashkë me gruan. Ata të dy salutojnë, dhe Mira saluton me kokë kështu, Simoni vazhdoj drejtë, nuk salutoj fare. Dhe Mira i thot tash, ore, e di kush është ai? Kush është, i thot kjo? Është kryeministri i Shqipërisë. E punë e madhe, i thot, e di ti kush ka qenë kryeministri i Austrisë, kush të Mozart? Tash, kjo, aje e përbelizoj pak, me gjithë atë të tregoj që nuk, unë kam atë vëndin tim në këtë shoqëri, dhe ishte koshien për të. Kombit i mbeten administratorë kalojnë. Pikërisht. Me artistët përfaqësohemi. Sot e kësaj dite, ku shkojnë artistët në përbot, që në nderojnë? Janë emrat dhe liria. Koncerti pat personalitete edhe që erdhen në brënda, nëse si spektatorë, pakten ato që pamë dhe ato që donin të shihnin këtë. Koncertin nuk e la asë njeri të qojnë nga sala. Këtë është cilësi që më thotë operatori. Pikërisht, unë u impresionova me faktin që të gjithë njerëzit e përthithën muzikën, u emocionuan nga muzika. U emocionova dhe unë që kisha parë dhe provat, por kishte një ngritje nga provat, pati një ngritje një 30% më mirë. Maestro në skena. Maestro, jo, ishte edhe skena kishte atë magjinë vetë. Dhe është një jetë shumë interesantë. Ne kemi një publik shumë të mirë. Është e habitshme. Publiku jo në përgjithësi, popullit, ka një nuhatje në përgjithësi. Në më thënë, ditë dalloj që është e mirë, është një person i mirë, nga një person më pak i mirë, një person, jo, po, ka nuhatje. Dhe mbrëm, publiku i mbrëm shumë, kishte një nuhatje edhe më të madhe. Dhe për plasë të duartë rokiste, atje ku vërtet një këngë e emocionante për një arsye të saktë. Edhe vinja re që po të studiohet... Shëhyrë në emocion e këngës. Po të studiohet, dhe thëmë, në përmjet duartë rokitjeve më brëmë, është shumë interesantë se qëfar efekti bëndë një këngë apo një këngëtarë të saktuar, tek publikut, njëra si e reagonte. Unë prisja që dikush ta zëmë të ishte... Jo, dikush tjetër ishte që... Ja, ishte, më thënë, reagimi publikut është shumë interesantë. Unë gjithnjë e kam shkuar në përmëndje edhe flitet për këtë gjë, në njërën se si reagon publikut.
në mënyrën se si Duart Rokitet. Edhe nuk është të thonë që të ulërish, për nga mënyra e të Duart Rokiturit, edhe të ti mërvesh se si, edhe Brami ishe shumë kuptim plote. Ishte një publik shumë i mirë, plot. Publik elitar, ishte një publik elitar. Dhe... Shë siguroj gjitha të publik? Erdhën vetë. Nga erdhën ftesave që keni bërë janë ato ftesat un të them një të vërtetë un ftesat i bëra vetëm njerëzve të kulturës dhe të artit sigurisht absolutisht asnjë politikan nuk kam ftuar përveç kryetarit edhe politikanët edhe ata që bënin muzikë se ata shtetin na nderoi jo po nuk doja të ishte arti kultura elita e kulturës shqiptare edhe doja që ata të ishin sigurisht ata e kanë por un e pata si amanet si thua me veten time meqense edhe ai ka qenë i përjashtuar nga pjesa e politikës ky publik do ta shohin në televizion shqiptar këtë koncert nuk diskutohet por është edhe publik që do të gjëra të tjera do shumë ndoshta ty të ka ngelur diçka pa bër. Unë do thosha që absolutisht asnjë gjë nuk kishte nga projekti im 100-200% është realizuar do të thosha ishin të gjithë mrekullueshëm një koncert fantastik nuk shumë i arritur në të gjitha elementet e tij që skenografia, skenari, ato prezantuesja Suela Demiri që ishte jashtëzakonshme dhe të gjithë artistët e mëdhej që kishin ardhur, Inva sigurisht që ishte edhe ajo. Duke i lavdruar të gjithë për pjesëmarrjen, njëkohësisht edhe për cilësinë, se sigurisht. Maestro tha, cilësia i bëri pikërisht. Publikun ta shijojë. Të ngulitesh në karrikë dhe të dëgjonte me vëmendje çdo këngë. Ne andës kemi operatorët dhe kameramanët, kemi testim. Dhe kur pyesim për koncertin, pyesim ato. Ato njohin psikologjinë e spektatorit dhe lëvizjen e tyre. Nëse ato bëjnë lëvizje të tepërta, kameramanët dhe operatorët e televizionit dinë se cili është kualiteti i koncertit. Këtu ma thanë nuk lëvizte asgjë. Kjo ishte dhe unë gëzova më tepër edhe për arritjen që ke. Andis, unë do të digjojmë dhe para se të largohemi një interpretim nga një kolaj që në kanë serviru teknika, me gjitha të do të bëj profesor Enos një surpriz, të cilin do desha tja tregoj se që kam, këto dit kam parë një kompozim në plastelin të zonjë Shkoqo. Artiste e madhe dhe profesor... Kjo është një portret nga ato të Marubit, do me thënë, në Shkodër, lidhet prapë në Shkodër me koncertin e mbrëmshme, sepse është bërë 1937 në Shkodër. Kjo foto. Kjo foto, po. Kjo se shpot, e? Dhe Jon Margjeka, një djalë nga Kanada, e vjen hap një ekspozit dhe kështë bërë personalitete. Kjo ishte nga më të rallat në një disk. Këngësh dhe kjo foto me plastelin e të pjekur të bërë. Profesor, e bëra këtë më tepër për... Jo, bukur e ka bërë, gjithë urimet më të mira. Kam dashur të atakoj këtë person se më lemëroj një nga këto gazetarët e më tha që këshu e kështu, po, su bëmbarë, falem dhe. Atere, është mrekulli, unë do të i lutesha regjisë të... duke marë mesajet edhe nga profesori edhe... nga Andis, pasaj të kemi Luleborën e kënduar atje, atë kolaj që këngës që është bërë atje. Profesor, një mesaj për ata që nuk janë më në kompozimi dhe dirigjimi nga kolosët e muzikës shqiptare. Nga ta mbetet vepra. Vepra e tyre është gjithçka. Ky është privilegji në fundit i kompozitorit, shkrimtarit, piktorit, gjithë shumë vepra. Simoni vërtet nuk ka qenë shumë aktiv nga ta, nuk meshte pjesë shumë në shakatë, në këto, njërë tjetër, edhe kur këndon për ta shikosh të Luleborën që është dhe ju atje, por që është vepra. Vepra është. Vepra në kuptim më të gjërë të fjallës, jo vetëm vepra simfonia, apo valë simfonika, po kënga, kultura, trashëgimia,
depërtimit të studentit, ke brezi muzikantëve të ri. Kjo është vepra, vepra në kuptimin më të gjerë të fjalës, do më të thënë, dhe ndoj që Simoni është ajo që duhet. Të falenderoj. Andis, profesori ka dhe në kontribut në përgatitje e brezit, që është detyrimi arzakonqëm për një komp, që të mbaj gjallë atë muzikë që profesor Eno e tha, që tashmë ajo është vepra që ka mbetur. Në monografi, besoj se pjesë e studentëve, marrëdhëniet me to kanë qenë të pranishme. Po. Do të isha një përshëndetje për miqtë e babait, e ju, dhe për studentët i cilët nuk janë pak. Është vërtet faza e përfundimtare e vepritarisë të një muzikanti, është shumë herë, është ajo e pedagogjisë, ashtu siç ka qenë dhe me maestro Enon, edhe ai në vitet e fundit ishte pedagog i suksesshëm në universitet në Angli. Babai im pati shumë student, sepse pati fatin të ishte nga të parët që krijoi edhe konservatorin e muzikës, ishim bashkë me një grup pedagogësh të tjerë. Ishte nga të parët pedagog dhe pastaj vazhdoi edhe deri në fund të jetës. Deri ditën e fundit ishte në universitet kur po jepte mësim. Kështu që studentët e tij kanë qenë një plejadë e tërë, një brezash të tërë dhe të gjithë e kujtojnë me respekt dhe dashuri, e kujtojnë për profesionalizmin dhe të gjithë kishin ardhur në koncert mbrëm, po tash ishin me flok të bardha disa prej tyre. Shumë prej tyre. Bash studentë ishin edhe domethënë po ishte një kënaqësi e veçantë që mbrëm erdhën dhe uruan të gjithë me shumë respekt dhe dashuri për profesorin e tyre dhe e kujtuam në këtë 100 vjetor. 100 vjet janë shumë pak për veprat e mëdha të një kombi. Gjurmët e tyre janë e këtyre krimtarive të mëdha që mbeten janë të përjetshme për një komb. Nuk shuan dot. Nuk ka vetëm heroin me luftë. Heroin ka edhe me krimtarinë. Dhe personalitetet e bën një kom, ato figurat e profesor Simon Gjoni gjen vend në panteonin e mrekullive shqiptare me ato që ka bërë dhe me atë plejadë studentësh, njerëzish të muzikës që ka përgatitur për të mbajtur këtë. Andis të falenderoj shumë që erdhe, jo vetëm se ishe babai yt, po është një nga flamujt e bukur të shqiptar për kulturën. Njëkohësisht edhe në emër ti, i studentëve ti, qofse nuk të kanë takuar, do të falenderoj profesorin edhe për impenjimin dhe për tolerancën, edhe për fisnikërinë që ai sillte në fakultetin e muzikës, në Universitetin e Arteve. Faleminderit shumë. Dhe unë ju falenderoj juve që i promovoni pikërisht figurat e kulturës shqiptare. Ju vini nga Amerika për të festuar ose për të na sjellë dhe ne gjendemi gjithmonë ngushtë, pse nuk jemi dhe ne ata që do t'ju ofronim ju diçka më tepër, profesor. Eno, maestro, nuk po them se ju nuk keni fund në krimtarinë e përditshme, se gjatë gjithë kohës të falenderoj që ishe sot, po të falenderoj edhe për koncertin e mbrëmshëm që hyri në koncertet me cilësi më të lartë. Faleminderit edhe juve për ftesën dhe ishte vërtet një kënaqësi e madhe. Koncertin e mbrëmshëm, respekti për Simon Gjonin, të rralli kemi këta emra dhe këta njerëz dhe këta muzikantë, kështu që krenohemi. Të falenderoj. Do i lutem regjisë duke përshëndetur miqtë që kisha në studio, kolazhin që është përgatitur për këtë moment dhe të përcjellim me ato tinguj të Simon Gjonit.
Përshëndetemi që pas këtyre fotove, të cilat do ishin shoqëruar me këngën Lule Bor edhe me kolazhin e tyre, problem teknik, ne do të lidhemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me New York, kam Dorand Voigt, ideali cili me impenjim ose me dëshirë të jashtëzakonshme, donte të kapte perëndimin me një shpeci maramonce. Donte të ishte pjesë e zhvillimeve, donte të ishte pjesë e kapitalizmit, donte të kapte lirinë e pafundme. Dhe pikrisht, kjo është dhe tema të cilën do të diskutojmë me të. Është një liri e paanë, po është liri për të. Përshëndetje, Dorand, dhe faleminderit që jeni në emisionin Ura. Artur, përshëndetje, ju uroj për emisionin dhe ju faleminderit për ftesën. Dorand, ju bët qytetari botës lirë me dëshirë, sigurisht. Njeriu para se të largohet nga vendi, kalon ca procese psikologjike, psiqike, dhe do një vitalitet të jashtëzakonshëm të marrë vendimin që të ikë. Qa moshe ke qënë ti? Unë, kur kam ikur, kur kemi i për arnjeve të Marsit, anjes panameze për një dali, kam qenë 14 vjeç. 14 vjeç. Ishe një mosh që nuk merit do të vendime, po entuziasmit të kam marrë para, apo ëndra? Shio, ka qenë një mix, besoj, i gjithë faktorve tjetës në Shqipëri, sepse edhe pse, ashtu si shtatë ju, jam shumë dakord që në atë moshë edhe vendimet që merë nuk janë se janë vendimet të mirë menduara, mirë po duke parë një rjetë tjetës në Shqipëri, ne kemi qenë një familje persekutuar, dhe baba im ka qenë i persekutuar, ka qenë në spaqë, dhe atë persekutimin e baba e tim e kam bjerë edhe unë, si fëmi, jo vetëm gjatë kohës që baba ishte në spaqë, pra nëna ime ngeli shtatë zanë dhe babaju burgos kër nëna ime ishte 7 muaj shtatë zanë, pra 5 vitet e para nuk e pash babajnë, mirë po edhe pasajnë, djema ato pasoj, unë djeva personalisht pasojat në shkollë, në shkollim, në atë përbuzjen, jo të miqve, të shokve, se shokët nuk dinin gjë bilet unë, përsa i përket kësaj anës shoqërore kam kujtimet më të bukrat asaj kohë në Shqipëri dhe akoma vazhdoj e ruaj atë misi, por nga ana atrative, se të është, nga në akademike, nga në profesorve, nga në drejtorve në shkollë, patëm një farë diskriminime, mund të thuaj me plot gojen tani, dhe këto kanë qenë dhe disa nga ato përveç se faktori kërkimit lirisë, përveç se faktori i kërkimit të sërres, të daljes nga jo vorbula ku ishin futur gjithë në ato vite, si të është në sajkën tim, në mendimet e mija, në base dhe jo të vedishme, por tani që unë analizoj këtë, besoj se ka luajtur një rol edhe një rol të madhë, edhe këtë diskriminim që ne si familje, po dhe unë personalist kam kaluar gjatë asaj kohë në Shqipëri. Po, sigurisht e ajo është një nga rrethanat që të bënd të marrë vendime të tilla, të ikësh, të largohesh, ndoshta e ke ditur ku po shkon? I fare, do më thënë, shiko, për para se të largohesh në Itali, unë kam qënë një njohës shumë e mirë gjuhës italiane. Ke pas një plus direkt, që në moshë. Ma ato, nuk e din që ofëse i mbanë mund grupet asaj kohë. Babaj, edhe pse i dënuar politikisht për sëri reakcionar, në gjeli dhe në minutën e fundit të regjimit dhe ma anë të grupeve, rritëm të shikoni, rria të shikoja në raj unë, Tele2, Telenor, ato kanalit italiane, Rete4, që ne shikonim, ato dritare të perëndimit që ne shikonim, dhe që kuptonim se jeta nuk ishte vetëm e jetë, jeta ishte fare ndryshe. Unë e kam mësuar italishtën, e kisha mësuar italishtën në përmjet televizionit, dhe të thënë vërtetë, kur kam shkuar në Itali, në kamp, kam që përkthyes i kampit. Por, si të thuash, njohuria ime, përsa i përket emigrimit në Itali, kanë qënë filmat e Rai 1, dhe Rai 2. Dhe Rai, spektaklit e Rai. Kaq, të më thënë, edhe gjuha që kanë pasur. Pa, sigurisht gjuha të ka bërë të mundur edhe të updatosh me shpejtësi atje. Në ditë të parë, besoj se kujtimet janë theluar, ato ditë nuk të largohen, nga mëndja.
Artur, të faleminderit për pyetjen edhe si thua po shkojmë pas në kohë dhe pavarësisht unë emigrimin personalisht e shikoj në tre faza. Faza e mbijetesës mund të quaj. Faza e dytë vjen ajo faza e njohjes të vendit ku je dhe faza e tretë vjen ajo faza e njohjes së vetvetes. Italia për mua ka qenë ajo faza e mbijetesës. Megjithatë un kam pasur një se thua një avantazh shumë të madh sepse kam që në një mosh ku edhe vuajtje dukeshin aventura dhe pavarësisht vuajtjeve si thua të një jete, amin imagjinon kam ikur vetëm me shoqërinë time dhe pa familjen time dhe pavarësisht asaj shkëputjes nga familja, pavarësisht asaj jetës së re, jetës me plot aventura në Itali, unë shikoja këto si të tuash jetës me plot vujtë, unë shikoja këto si aventura. Me jetë unë Itali nuk ndeta shumë, ndeta vetëm 2 muaj dhe më pas u larguam për në Gjermani. Por, si të thash, kjo periudha, më falë, kjo periudha e Italis ishte një periudha, që me thëmë të vërtetën, periudha e gafave që dhe sot e kësaj dite, si të thua, kujtohen me humor, sepse jo vetëm unë, po kushdoj që ishte, ne ishim njerëz të papar, ishim njerëz të vuajtur dhe thjesht një ushqim që na jepnin në kamp na bënte përshtypje. Do të thonë llogarit të shikoja atë rregull në rrugë, atë lloj zhvillimi që kishte Italia, që ishte dritë vite dritë përpara nesh në atë kohë. Ta krahasoje me atje nga vinim ne, megjithëse unë jam një djalë, kam lindur e rritur në Tiranë, domethënë në qendër Tiranës e kam pasur shtëpinë. Prap diferenca ishte e jashtëzakonshme. E kishë ndarë mendjen do shkojnë në një botë lirë pa dimensione, pak të pengesa për ty. Dhe kjo botë e lirë ishte në Itali. Ishte një botë e lirë, ishte një botë pa dimensione. Përsa i përket atit fillimit të jetës e emigrantit, me gjitha të, mendoj se njëri u lirin e gjenë atje ku, shtëpin ratë pare, gjenë atje ku ka miqë dhe dashamirës dhe ne kishim, unë kisha miqë që kishin shkuar me, kishin kaluar me ambasadat në Gjermani dhe mënduam që jetë në shtëpin të ndërtojmë në Gjermani. Ajo që të bëm përshtypje në këto momente, ai brezo, se brezi juaj, nuk e dinte ku ishte suksesi, por atë e kërkonte me shpejtësi. Si ka mundësi? Mund të arrije në atë lloj bote? Jo, edhe kjo është një, do të them, përsa i përket brezit e emigrimit, jo brezit tim, po brezit e emigrimit tim, do të them se unë besoj se kemi kaluar disa peripecie të tjera në atë kohë, megjithatë, me fatkeqësisht shikoj edhe sot e kësaj dite njerëz të marrin rrugët me gomone por në Angli, që është një fatkeqësi e madhe për ne në 2023-shin. Por ai brezi jon ishte një brez jo vetëm që edhe pse jo, i paditur. Për sa i përket jetës jashtë, për sa i përket ti s'kishe pasaport fare apo jo? Ja, pa pasaport, pa dokumenta, identifikim fare. Asgjë. Një copë letër që na dhanë në Itali, me atë letër jetonim. Por nuk ishte dhe, si thua, mos njohja e sistemit. Jo vetëm mos njohja e vendit, se vendin e shikon, rrugët i mëson, po ishte mos njohja e sistemit e cila, si thua, të lënë të mes katër rrugës për të thënë popullore. Në qoftë se nuk njeh sistemin, nuk haje dot buk, sepse nuk ishte atje as mama, as baba. Qartë, duhet të ishe i updatuar me gjithçka, por i arritët në përmjet regullave që solën, apo ishe interesuar të mësoje shpejt që të avancoje? Mendoj se ishte një, si thua, një mix i të dyjave, por besoj se ishte një aftësi dhe ime personale dhe shumë njerëz besoj që si puna ime nuk ishin të kënaqur me statusin quo. Besoj se, emigrimi, përsa kam parë unë, ka një fazë vetë kënajsie, kur arin gjenë një punë, arin, si të thua, gjenë një shtëpi, sidomos në Gjermani, ku Gjermania, si të thua, në atë kohë, i mbante emigrantët mirë, mund të themi, i paguante shtëpinë, i paguante për të ngrënë, për të pirë, dhe
ishte një fatkeqësi që shumë shqiptar u mësuan me këtë lloj sistemi, edhe mund të themi sistem dembelosje, dhe si thua, mbetën në vend numëro. Në qoftë se nuk do të kishe plane për të ardhmen tënde, nuk do të kishe ambicie për të ardhmen tënde, kjo ishte një jetë shumë e mirë që shumë njerëz, si thua, në atë fillim e përqafuan. A me ku ka gjë më të mirë të paguajnë shpinë dhe të paguajnë ushqimin të tjerët, sidomos kur vijnë nga një vend siç vinim ne, një vend i Shqipërisë ku edhe ushqimi ishte problem përpara viteve 90. Mirë, po kjo besoj se luajti një rol negativ për disa njerëz, të cilët thua se e kufizuan veten me një farë luksi, mini luksi të tillë. Ami nuk ishte luks për ta menduar tani, ajo ishte thjesht një formë mbietesë. Po që ne na duhet të elementi ekzistencës së tij. Edhe një. Eksaktësisht. Mirë, po kishte edhe njerëz të cilët nuk u pajtuan me të dhe punonin, shkuan në punë, punonin, shikuan në rrugët e jetës për të arritur një stad më të lartë të jetës. Dhe fatmirësisht mund të them që un kam qenë gjithmonë një nga këta njerëz, sepse gjithmonë nuk kam qenë i kënaqur me statusin, ku gjithmonë kam parë për më lart dhe për më mirë, dhe kjo ishte arsyeja që emigrova përsëri këtu në Amerikë. Më do të pyes më vonë për psikologjinë e integrimit që kishin grupet, megjithatë, meqense për ty diçka më tepër kërkoje ose kishe më mirë të kesh një objektiv horizontin, sepse ai që ndron gjithmonë para te dhe ti atë doje të kapi apo jo? Eksaktësisht. Artur, ti e përshkruave shumë bukur tani. Në këtë kohë, në atë kohë unë nuk dija ta përshkruaja kështu. Por duke parë tani, e ndjeje se doje të shkoj atje në fund fare. Duke parë tani pas në hindsight si themi ne, ajo që përshkruave ti ka qenë eksaktësisht mendimi im duke parë për diçka të re, për diçka më të mirë, për një formë lirie më të madhe, sepse dhe kjo forma e të dhënit ushqime dhe të paguarit qira, me thënë të vërtetën të paguarit qira, me thënë të vërtetën në fillim, edhe mua si gjithë tjerët më joshi, sepse si që thash dhe njerë, nuk ka më mirë se ti tjetor, është të paguajnë qiranë, të paguajnë ushqimin tënë. Mirë po, me thënë të vërtetën, e kuptova që kjo ishte një formë të heqjes e lirisë, sepse me gjithmonë ato të kërkoni që të paguajnë qiranë dhe të jetë minë ushqimin, po ti duhet ishe prezent aty për ata, ti duhet jetoje ku thonin ata. Pra ti ishte një burg modern. Një burg me dyrë të hapura, me thënë të vërtetën. Dhe Gjermani ishte mjeshtër për burgje me dyrë të hapura. Më thuaj pak largimin për një Gjermani nga Italia, sepse kishe arratisje pas arratisje, apo jo? Prandaj e thash dhe në fillim, dhe të falenderoj që se tu është shprehë në fillim brezat e emigrimit, se brezi joni emigrimit ka është arratisur. Nuk ka emigruar me pasaport, apo nuk ka emigruar me avion. Brezi jonë kë është arratisur kudo që ka shkuar. Arratisja ime nga Italia në Gjermani dhe flasë këtu për vitin 1991, ku akoma kishte kufi, akoma kishte, nuk kishte euro, akoma në fuqi, ishte sa komike, aq edhe tragjike, mendoj. Me gjithse tragjikomedia është një, duke e parë pas, është një vepër që lexohet me shumë kureshtje. Është suksesshme kur nuk e buan vetë ama. Eksaktësisht. Kështu, për ta thonë historinë shkurt, në atë kohë kishte linjë trenash. Domethënë kjo parja në horizont, pak më larg, na bëri që të kuptonim që kishte një linjë treni që shkonte nga Italia në Gjermani. Linja e trenit ishte besoj Milano, Gjermani dhe shkon të dejnë Amsterdam. Nuk isha unë që e shpika të mënyrë, mirë po, si stash, kishte shumë shqiptarë që shikonin horizontin dhe arritën të gjerin loj mënyrë është në mënyrë që të largonin nga Italia dhe të shkonin Gjermani, sepse, si të tuash, nga fjalet që digjonim, Gjermania ishte, si të tuash, Amerika e Evropës. Shkoj, organizohemi me shokët e mi për të shkuar në Milano, për të marrë të tren, të shkosh me tren në Gjermani,
pa bilet dhe pa pasaport, nuk ishte e kollajte. Vetëm mënyrë ishte për disa njerëz. Po. Por sotre kishte banjot e vagonave dhe në banjot e vagonave ka pasur një komponent lart ku mund të hapje derën dhe aty ishte wingroll, u i ftohtë, i cili përdoret tek banjot e trenit. Aty depo. Depo ja në pjesën rrumbullake të trenit, si thosh, në pjesën midis pjesës rrumbullake dhe tavanit të trenit. Aty mund të rije për 14-15 orë. Derisa të arrijë në Gjermani, se trenat atëhershëm rrugën nga Milano në Gjermani e bonin për 12-13-14 orë. Ose mënyra tjetër ishte të fusje poshtë diljeve. Këto dhoma ishin dhoma private, do më në dhoma ku një çift mund të rinte, dhe kishte sediljet poshtë, kishte dhe krevatet që hapeshin sipër. Në sediljet poshtë mund të fusje, mund të rije shtrier i bërë, si thuash, më i vogël se njëshi, dhe të rria aty po aty për sëri 12-13 orë, dhe unë me një mikun tim këtë rrugë zgjodhëm që të rrinim por se diljes, pa sukses, në sa hymë për 2-3 orë, qifti na kuptoj që ishim aty, sepse nuk ke si të fshihesh të një dhomë, përsoj 2 metra me 2 metra ishte, kupton, të 4 veta, edhe aeri ishte me i rëndë për të marë. Për të kaluar atë pjesë. Ju ndihmoi? Ju ndihmoi çifti? Po. Shiko, shumë. Dhe më ka bër përshtypje populli italian. Un kam shkuar edhe tani në Itali, un biles para një muaji isha që vizitova Italinë dhe ajo përqasja ndaj shqiptarëve sigurisht kishte ndryshuar pak, domethënë sigurisht shihni shqiptarët si popullin e vet, si njerëzit e vet. Flas për njerëzit që takova unë që janë të integruar kanë kohë aty. Është bërë pjesë, janë bërë pjesë e jetës italiane shqiptarët atje, kështu që respektojnë edhe për çka bëjnë, edhe si sillen, edhe ndaj njerëzve dhe ndaj ligjit. Kjo është pjesë shumë e rëndësishme e marrëdhënies. Shumë gjë e mirë sepse ata e ndanin njeriu nga grupi dhe kjo më pëlqeu shumë. Individi nga grupi dhe kjo më pëlqeu shumë. Megjithatë në ato kohë ata kur nuk e haroj, ata na shikonin me një sy, sidomos jugu Italisë, i cili kishte emigruar vet, na shikonte me një keqardhje të papar, domethënë kur kemi arritur në fillim në Brindisi, un kur nuk e haroj italianët duke na dhënë ushqime, duke na hapur shtëpitë veta, duke na dhënë rroba, se ne as rroba s'kishim në atë kohë, domethënë një mikpritje e papar. Dhe kjo situash, këtë mikpritje e pash edhe te ky çift në tren ku në fillim të tmerruar, kujtuan se që janë këta njerëz që po na dalin nga poshtë diljeve, por duke i shpjeguar unë italisht, se kush jemi dhe ato qëllimin tonë për të shkuar në Gjermani, arritën që, si thosh, jo vetëm të na ndihmojnë në rrugës, po edhe të na ushqejnë në rrugës, se rruga ishte siç thash 14-15 orë dhe ishte shumë e vështirë për ne të kalojmë 15 orë pa ushqime. Ata dolën, ata na ndihmuan kur kaluam kufirin, por asaj që vjente kontrolli pasaportave në kufi në ofuzin poshtë së diljes, ata flisnin me faturinën, as nuk denoncuan, as nuk bën gjë. Të njëjtën gjë bën edhe në Zvicër, pra kur kalovi treni nga Italia në Zvicër, gjithashtu kur kaloi edhe nga Zvicra në Gjermani, të njëjtën gjë. Mirpo atyre erdhi stacionit të zbristin dhe kur zbritën nga treni, ne kishim destinacionin tonë disa qytete më pas se atë destinacionin ku ata zbritën, dhe kur zbritën ata nga treni, në lejon të mbyllim dhomën, në mbyllim një dhomën, ne po dalim me jurini këtu desa të vijë stacionin juaj, destinacionin juaj. Problemi ishte që faturinë kontrolon të treni, kontrolon të dhoma, të zdo stacion, na gjeti në stacionin e tjerë, për një dialog humorist, me humor, besoj, kur në pa faturinë, po ju këtu, edhe jene, ne po shkojmë në filan vënd, kemi arqë nga Italia, ju të tha ju keni arqë nga Italia, nuk keni arqë, ju të flisnim italisme, ju të nga Italia nuk keni arqë, ju të se nga Italia këtu ishte një qipta, nuk ishte tjo, e, për i thamë dhe ne, këtu ishim, për ishim poshtë se diljes. A, okej, tha, mos e kini problem, tha, kur të bisa të në tjetë, do zbrisni se nuk keni biljeta, dhe do zbrisni nga ajo dera atje, dhe na tregoj dera në vagonit, ku duhet zbrisni. Gjatë kohës që shkoj faturinë në punë, vetë unë me këtë shokun tim që ishim poshtë se diljes. Po? Po, fajtë. Jo, s'ka problem, po?
Ja, është një rëfim që në një formë në një tjetër ai merr merr vëmendjen e të gjithëve sepse aventura të tilla për të shkuar deri në perëndim gjithmonë shqiptarët i kanë bërë gjithmonë me një lloj sakrifice durand këtë lloj sakrifice ose këtë lloj e bëre për të ndënjur në Gjermani apo e kishe ndarë mendjen sepse kulmi yt ose via jote e horizontit është Amerika. Jo, si fillim, sincerisht që dëshiroja të jetoja në Gjermani dhe unë ndeta në Gjermani për 4 vjet, u integrova shumë në jetën gjermane. Ishte një fazë emigrimit, si thua, ku unë arrita dhe mendimet i kisha gjermanisht, domethënë, ai shumë u integrova në jetën gjermane. Kur je i ri, nuk e ke probleme edhe të integrohesh sepse edhe mosha, isha 15 vjeç, në ato u bërë 15, 16, 17 vjeç dhe mosha më të lidh me njerëz të cilët nuk kanë nuk e kanë filluar akoma atë me qartimin e të shqiptar apo është thjesht mosha e tyre miqësia ime me gjermanët që kisha nuk i shikonin fare këto, thjesht shikonin njeriu sepse është ajo mosha e innocence e pafajësisë si thon. Dhe patafatin të integrohesha në një shoqëri gjermane, një sistem gjerman shumë mirë. Mirë po të kthehemi përsëri tek liria, ky integrim për mendimin tim e zbuloi Bretin Lakuriç, si thosh. E zbuloi atë Gjermaninë si një vend ku kishte liri të arrije deri në një farë caku. Por ata të tregonin cakun më pas. Dhe si ta tregonin cakun? Cakun ta tregonin nëpërmjet lejes punës. Cakun ta tregonin nëpërmjet mundësisë tënde për të qarkulluar. Ata të tregonin, ata na thonin keni 30 km katror, a mi 30 km rreze veprimi. Natko. Do të thonë, e kishe sigurisht që kishe një liri shumë më të madhe se Shqipëria, megjithatë kur shikoja që jo vetëm kaq, po dhe në marrëdhënie pune, apo dhe në marrëdhënie shkolle, që unë edhe në shkolla atje, dhe në marrëdhënie shkolle, kur ishe në fund, nuk si thua, kur ishe në nivelin e fundit, nuk ishte njëri si thua, mendje të diskriminonte se nuk ishte ku më poshtë të shkoje, nuk ishte se dinonte kundër teje. Mirë, në qoftë se kishte ambicie, për shembull, Gjermania të ka mësuar rregullat e shtetit. Të mësoj rregullat e shtetit. Edhe u bënë qytetar. Gjermania na mësoi të bindesh. Apo jo, ose një shprehje fare, Gjermania të mëson të bindesh në rregullave dhe statusit që të takon. Amerika? Amerika të mëson të bindesh në rregullave, po të mos të vesh limite vetes. Mm-hmm. Pra, Gjermania të thotë ke liri, po liria është kjo që të themon. Dërsa, edhe si të thash, ta thotë këtë në mënyra të ndryshme, të thotë, tani që thua se i kuptoj edhe sistemet, e kuptoj që ta thotë nëpërmjet taksave që të vënë nga rroga, ta thotë nëpërmjet punësimit, ka shumë mënyra që shteti mund ta thotë atë, mund ta thua se kufizoj lirinë. Kurse Amerika, Amerika për mendimin tim, për sa i përket emigrantëve, Amerika është vend i bekuar nga Zoti, nuk ka vend si Amerika. Po, për sa i përket emigrantëve, prandaj emigrantët kanë bërë. Po, kanë realizuar, kanë bërë shtetin për vete. Atë shtet e kanë bërë për vete emigrantët. Eksaktësisht. Toma nuk tu sigurisht që ka diskriminim, do të thonë mos të flasim sikur jemi në parajsë. Kë diskriminim sigurisht, ka. Sigurisht, po. Është bota e mundësive? Eksaktësisht. Në profesionin tënd mundësit kanë qenë të kufizuara se ju jeni në pjesën farmaceutike ose të shëndetësisë, po sa ka qenë hapësira? Unë këtë dashuroj nga Amerika, edhe të gjithë shqiptarët që janë këtu në Amerika, po kudo që janë, në qoftë se do të marrin diçka nga ky bashkëbisedim i juni, shpresoj që të marrin atë ndjesinë se njeriu i vën vetë kufit vetes. Qështë thash në Evropë është pak më ndryshe, do më thonë, jo vetëm që i vë vetë kufit vetës, po t'i vën kufit dhe tjerë. Kurse këtu në Amerikë besoj se njeriu ja vë vetë kufit vetës. Këtu, përsa e përket anës profesionale times, shiko sigurisht, duhet të kthejmë përsëri tek faza
të fillimit që tash emigranti ka të fazën ku një vetve, ku fazën e mbjetesës, fazën e njohjes së vendit ku jeton, pra vendit ku e emigruar dhe fazën e njohjes vetvetes. Fatkeqësisht për mua në Itali jetova vetëm fazën e mbjetesës, në Gjermani kalova pak tek faza e, do të them, kalova fazën e mbjetesës dhe kalova pak tek faza e njohjes së vendit. Kurse këtu në Amerikë përsëri fillova të njoh fazën e mbjetesës në fillim, dhe faza e mbjetesës, si çdo vend tjetër, jam detyruar të bëj punë nga më të ndryshmet. Dhe këtë e shikoj si një vlerë të shtuar timen, ku nuk i them jo punës, çfarë do lloj pune të qofta jo, dhe mendoj se është një vlerë e shtuar, sepse si do të vi puna nesër pas nesër, mendoj nëse më jep Zoti fuqi dhe krah për të punuar, unë nuk i them jo çfarë do lloj pune të bëj, pavarësisht se tani për shkakun kam arritur në disa nivele të larta profesionale fal punës time, fal diersës time. Mm-hmm. Por në Amerikë në fillim kufizimin e pata nga gjuha. Nuk di anglisht. Qart. Dhe ajo faza fillestare, kur sidomos kur nuk di gjuhë, është një kufizim shumë i madh, sepse si thash të bën të mos gjesh vetveten nga ana akademike, nga ana profesionale, nga ana shoqërore. Mirë po, si thua me atë gjithmonë duke ardhur tek ajo shpreha që ti e the shumë bukur, duke parë horizontin, duke parë ç'mund të ketë për te i saj. Të them vërtetë në anglisht në fillim fare mësova duke vënë këto closed caption, duke vënë gërmat në profilmat e në emisionet, vendosnim gërmat nëpër televizor. Mm-hmm. Dhe mundoja si thosh ti dëshifroja, mundoja në fillim të kuptoja ku mbaron njëra fjalë dhe ku fillon tjetër, dhe pasi arrita ta bëj këtë, arrita si thosh dëshifroj fjalët. Pastaj si thua më pas u vendose, erdhe gradualisht dhe u vendose, u bëre pjesërisht qytetar i Amerikës. Doran, ka mosha, ka hapa, ka kërkesa. Amerika të ofron mundësi, po janë mundësi që duhet dishti lëvrosh. Ta jep këtë shqis Amerika, apo e ka emigrante shqiptar? Shqiptarët kanë ju duke studuar dhe duke bërë emisionin Bota Shqiptare, e ke marrë në analizë emigrantin e viteve të ndryshme, por edhe emigrantin e moshës tënde. Po. Mërgatën ose mërgjumtarin, sepse emigrant doshta nuk shkon, po ashtu kam mbetur për të thënë. E, jo, është, besoj se emigrant është një fazë, mendoj se emigrant jenë në dy fazat e para, pastaj pas dy fazave të parë kthesh në mërgjimtar. Dhe qytetari huaj. Dhe qytetar. E ky problemi, edhe kjo është besoj një çështje, dhe të faleminderit shumë që e hapet këtë temë, sepse kjo është një çështje e cila i vret shumë mërgjimtarin, sepse edhe po të shikosh rastet e vetvrasjeve këtu në Amerikë, sidomos ndërmjet, jo këtu në Amerikë, por kudo që sidomos ndërmjet mërgjimtarëve dhe emigrantëve, janë shumë të larta. Edhe në komunitetin shqiptar kemi pasur shumë raste të vetvrasjeve, sepse problemi me këtë fazën kur bësh qytetari huaj, problemi është se brezi pari emigrantit nuk bëhet dot qytetari huaj, sepse gjithmonë ka ato aksentet në të folur, ka ato mënyrën e tjetuar. Mbeturinat e vendit vet. Mbeturinat e vendit vet nuk ikin. Dhe nuk do thoja bëhet brezi pari emigrantit, nuk do thoja bëhet qytetari huaj, po ngel jetin, se nuk është qytetar as i vendit vet më, as i vendit huaj. Për shembull, të marrim për mua, jam integruar totalisht në shoqërinë amerikane, në politikën amerikane, në jetën sociale amerikane, jam integruar totalisht, se kam mbi 20 ca vite që jam këtu, domethënë, dhe kam ardhur në një moshë e cila ma ka bërë të mundur të integrim total. Mi po përsëri nuk ndiem amerikan, po nuk ndiem sigur Amerika është vendi im. Problemi që kam unë që edhe Shqipëria, kur vinë në Shqipëri, për shumë, mizu kam vite parë, po kur takojnë Shqiptarë dhe më thonë për Shqipërinë, më duket sikur edhe Shqipëria nuk është vendi im, sepse dhe mentalitetet e njerëzve kanë ndryshuar në krahasim me kohën që kam ikur dhe kam lënë në Shqipëri. Sigurisht ka evolime
ka evolime, ka përshtatje, ka zhvillime. Kapitalizmi këtu është më i egër se në Amerikë, si kapitalizm, por ka një gjë, këtu është kapitalizm social, se këtu jeton edhe pa punë. Në Amerikë si jeton do të pa punë, apo jo? Jo, e, kjo është ajo që në Amerikë... Shiko, këtu ka një lojë... një loj safety net, që thua, një loj rrjetë mbajtëse, në qofë se rëzohesh, dhe ma nuk bie direkt në tokë. Pra, në qofë se unë jam i papunësuar tani, da me eqin nga punë, jo iki vetë nga punë. Pra, edhe për ti marë këto dima sociale, apo dima shëgjërore që japin këta, duhet kesh disa shqyre. Pra, në qofë se mua me eqin nga punë, pra, nuk hiki unë nga punë, pra, me eqin nga punë, ka një farë dima për 4-5-6 Dorand, me qënëse minutat ikin edhe gjithmonë në fillon regjia, ju realizoni botën shqiptare në Albanian Culture TV, një botë tjetër shqiptare, sepse më thej që kanë ndryshime nga bota e këtushme, mentalitetet, dhe ke zbuluar vazhdimisht që nëse e ke si pasionin e gazetarit, lodhesh me emisionin. Kurse ke pasionin e njeriu të shqetësuar, në të shprehet dhe të ndimoj, je më komod, je midis gazetaris apo dashamirësis së programit, bota shqiptare? Jam midis, nuk jam gazetar nga profesioni, dhe mi po jam i pasionuar, se jam në fazën e tretë. Unë emigrim jam në fazën e tretë, në fazën e njohjes vetë vetës, dhe tani që po njohë vetë vetën, mendoj që, dhe kam arritur një farë, sa dojë ta njohësh vetë vetën, kur nuk e arritur një farë suksesi, njetën profesionale, familjare, shoqërore, nuk keqë të japër, se përsi do kujdesesh për vetën tënde, por mendoj që kam arritur një farë kënaqësi, një farë suksesi, dhe mund të them, në jetën profesionale, në jetën familjare, jam i gëzuar me këta që me jetën familjare që kam. Familjen time kam këtu dhe kam arritur në atë fazë që mendoj mund të jap një kontribut. Dhe emisioni im është thjesht një kontribut për të promovuar zëra që nuk promovohen, për të pasur një këmbëvështrim ndryshe, edhe nga ana e emigrantit amerikan, sepse besoj që Shqipëria ka një potencial të jashtëzakonshëm. Besoj se shqiptarët kanë një potencial të jashtëzakonshëm dhe ne shikojmë këtë, nuk ka nevojë ta them unë, por ne shikojmë këtë sa herë që shqiptarët emigrojnë, flas ata njerëz që kanë ambicie të dhura, sa herë që ata emigrojnë, arrisin suksese të papara, ndërsa aty në Shqipëri janë të mbyllur, janë të ngrysur dhe nuk kanë atë lirinë për të arritur atë. Megjithatë një studios ose një psikolog amerikan në një sa ditë që i qëndroj këtu, më tha, ndoshta tha, emigracioni, po ndoshta edhe tek shqiptarët, tha, njerëzit, ose shqiptarët, urejnë ashtu si që edhe dashurohen, në mënyrë të parë syeshme. Këtë drejtë. Nuk ka logikë edhe në konfliktet që kemi, nuk ka logikë edhe në dashurin që kemi për njëri tjetër, ndoshta ekstremitetet janë të afërta. Mendoj se kjo lidhet me një farë egërësie të cilën e shohim të huaj tek ne. Mi po unë besoj se kjo egërësi ka ardhur si reagim. Pra nuk është egërësi, se të thua është, e inherited, e egërësi genetike, që të thua është shqiptarët janë gjithë të egërë, se ne kemi lindur të egërë, do vdesim të egërë. Nuk e besoj këtë. Unë besoj se kjo mënyrë e të shkuajt në ekstremitet, besoj se është një formë brojtje. Unë e shofë nga një personalitet i kalcifikuar, i oni, dhe ne reagojmë në mënyrë tjilë. Si, përsejtë, është një farmë brojtje që ne, një sistem brojtje që ne kemi lejuar vetë, i cili nuk është i mirë, sepse përveç të tjerave dhe të smurë, që ka të smundje zemre, por është një sistem mbrojtje të cilin ne ja kemi lejuar vetes të absorbojmë duke parë ato traumat sociale, kulturore, politike që kemi kaluar gjatë gjithë historisë tonë. Dhe mendoj që në ato peshore e sistemit të njeriut, sa me fort këtë qënë trauma, aq me ekstrem
bëhet reagimi. Është edhe reagimi. Dhe për këtë. Skenarin më kanë në skenar më kanë shkruar një pyetje enkas për ju sepse keni një kohë të emigrimit dhe i përshtatshmërisë pas moshës 40 vjeçare thotë njeriu fillon të pretendoj më pak për jetën e tij. Por më shumë nga vetja, një mërgjimtar do të shehë më tepër nga vetja apo pretendon më tepër për jetën e tij. Shek çka bër? Bën analizë apo pret që do të ndodhë më tepër? Jo, nuk mendoj që shek çka bër. Unë jam 47 dhe mendoj që shek çka bër është në një moshë të tretë, ku nuk ke më të japësh, nuk ke ose e ke vendosur, jo se s'ke më të japësh, çdo moshë mund të japësh, po e ke vendosur që s'do japësh, më do gëzosh jetën me familjen tënde, niprit, mbesa, dhe atëherë shikon ç'ke bër dhe mundohesh të thuash këtë eksperiencën e ç'ke bër ta transmetosh tek niprit dhe besat, familjat, familjarët tuaj. U mendoj që në moshën që jam unë jam akoma në moshën ku mësoj. Të më thënë jam në një moshë ku kam eksperiencë dhe mundohem që atë eksperiencën time ta vendos në realitet, ta kthej në realitet, ose ta përdor për të mirën time, për të mirën personale, për të mirën time familjare, por jam edhe në një moshë ku në një bashkëbisedim tonin, thej që më ke thënë që je është dhe një moshë ku kërkon të japësh, dhe mendoj se edhe në karrierën time profesionale, si thuash, jam në një linjë të drejtë me atë që jam në një moshë sepse në karrierën time profesionale un menaxhoj, menaxhoj New York, New Jersey dhe Connecticut për sa i përket kompanisë time dhe si thuash, ky menaxhim më bën të ndihmoj njerëzit drejt suksesit. Pra, menaxhimi, unë mendoj menaxhimin si një formë ndihme ndaj njerëzve, ndaj punëtorëve të tu drejt suksesit, që dhe ata të kenë suksese, të kenë job satisfaction, si themi ne. A unë mendoj se emigranti, ose unë personalisë, nuk mund të flasë gjithë emigrantët, por në këtë moshë që kam, jam në moshën e mësimit, pra mësoj, dhe jam një nxënës, besoj se jam një nxënës shumë i dëgjueshëm. Je action, action Amerika? Edhe ato, unë të më thënë jam në, jam një nxënë. Po. Sigurisht je në moshë që ke investuar për të qenë në këto momente, për të qenë thithës dhe aksion gjatë gjithë kohës për të kapur edhe ato të mundësitë që ti jep Amerika. Meqense jemi në fund, unë do desha një mesazhin tuaj për ato djem dhe vajza që lënë Shqipërinë në këto momente. Shiko, kjo është një thikë me dy presa sepse nuk mund t'i them mos u largoni se un jam vetë i larguar, po dhe nuk mund t'i them dot një njeriu i cili nuk e gjen dot lirinë vet në Shqipëri të jetë të rinë në Shqipëri, domethënë mos largohet. Por un do t'i thoja vetëm këtë, sinqerisht që mundohu ti përdorosh ose ti shfrytëzosh të gjitha rrugët që ke në Shqipëri për të arritur një sukses, për para se të marrësh vendimin për t'u larguar. Sepse vendimi për t'u larguar nuk është një vendim vetëm një joti. Vendimi për t'u larguar është një vendim i familjes tënde, i shoqërisë tënde, i njerëzve që të duan, dhe besom në ju mua që pasi kam ndetur 15 vjetë pa parë nën e babë dhe jam bashkuar pas 15 vjetësh, unë mund t'ju them që nuk është vendimi lehtë për t'u larguar. Nuk ishte aq i lehtë sa që mora unë, me thënë të vërtetën, në atë moshë, por vendimi për t'u larguar nuk duhet jetë i lehtë. Vendimi për t'u larguar duhet të marë pasi ke provuar të gjitha rrugët aty ku je për të arritur suksesin. Doran, të falenderoj që ishe sot me ne, në emisionin Ura. Të falenderoj sepse shembuj të tillë që kanë sakrifikuar, ne kemi shumë, por edhe kemi edhe shembuj që e kanë bërë jetën tyre të suksesshme, gjithmonë me sakrificë. Atë që mund të bëjnë shqiptarët, sigurisht do të flasim edhe herë të tjera, sot donim të merrni informacion për ju punën, edhe herë të tjera do të flasim për botën shqiptare dhe personalitetet që
ajo prodhon atje në Amerikë. Të falenderoj shumë që ishim në emisionin Ura. Artur, të falimderit dhe të përgëzoj edhe njëherë për emisionin këtë emision të mrekullueshëm. Të falimderit dhe suksese. Të falenderoj, të falenderoj. Miq të dashur, ishim me Dorand Vojkën, një personazh që është shumë aktiv në rrjetet sociale, sepse do të thotë diçka, ka nevojë, është i shqetësuar, është pjesërisht i qartë për diçka dhe kërkon qartësi më shumë, por ka disa gjëra të qarta që të cilat i shpreh edhe sidomos për këtë pjesën e emigracionit. Sot kishim profesorin Simon Gjonin në 100 vjetorin e tij, një personazh tepër interesant me kontribute jashtëzakonshëm në kulturën shqiptare dhe Andis Gjoni kishte përgatitur një monografi dhe një koncert të madh për ta përkujtuar dhe për ta lënë në kujtesë me këngët, me sasinë e mrekullueshme të këngëve dhe ato që janë bërë himne të këngës qytetare. Ju falenderoj që na ndoqët. Ju them natën e mirë. Mirë takofshim tani.